Veprimi i ketrit të etur po bën gjirën e botës, teksa u kap në një video duke kërkuar ujë një djaloshi, megjithse nuk raportohet se në cilin vend ndodhi gjarja. Sipas mediave të huaja, ketri vetmuar gjirkaf shihet në video duke kërcyer nga dëshira për të pirë pak ujë. Siç shihet në pamje, ai qëndron periodikisht në këmbë, duke mbajtur lart putrat e tij të përparme, teksa ndjek një djalosh që mban shishe me ujë në dorë. Ai është i etur, thot dikush, ndërkohë fëmia ndalon dhe më pas të ushqen atë, ndërkohë një tjetër person xhiron gjithë ngjarjen.